Miqtë dashur, jemi rikthyer tani në studio për të filluar bisedën me mysafirin e ftuar. Do të flasim me Kanarina Kallabën nga United World Colleagues për të na treguar pak më shumë për bursat për nxënësit kosovar, pra bursat që do të ndahen për nxënësit e shkollave të mesme. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhe në programin e mëngjesit. Erdhi shumë i bukur. Edhe ma mori fjalën e tij. Për gëzime për atë që ta ka vendosur të jam. Vërtet shumë i veçantë. Edhe i bukur. Mirë, Kanarina, do të flasim pra përgjithësi për këto bursa të cilat do të ndahen për nxënësit kosovar, për nxënësit e shkollave të mesme. Zakonisht në këtë komitet janë ish nxënësit e këtyre kolegjeve, ish nxënësit që kanë përfituar të kaluarën bursa? Po, Komiteti Nacional i Kosovës është themelur në vitin 2009 nga ish studentët e një ndër kolegjeve të UWC-s. Dhe që nga i vetë, ne ish studentët, do me thonë, kujdesemi për përzgjedhjen e gjeneratave të reja, për të gjithë nxënësit e Republikës Kosovës, për njërin nga kolegjet e UWC-s në varet në cilin kanë me fitu bursën. Jo, atë flasim, atë asërojmë pak për bursën, me qëfarë bursa janë, për qëfarë bursa për të fjallë. A, protesta që ka, a, okej. Po, të asërojmë pak më tepër, dhe ku mund të shkojnë studentët që përfitojnë mandi? Po, konkursi tashmë është i hapur që një muaj e ca dhe do mbyllet me 10 shkurt. Studentët mund të aplikojnë nga faqja e Facebookut, ku e kemi UWC Kosova, në anglisht e kemi qujtë ashtu që është në krejt botën, ose mund dhe neve direkt me nashënu në email adresën kosova.nc@gmail.com. Si vjeti kemi marë 4 bursa, e kemi 2... Vetëm 4? Po, vetëm 4, po kemi edhe disa summer courses, që është me qujtë. Kurse verore, po. I kemi 4 bursa, 2 janë 100% pljota, në Maastricht Hollandës edhe në Adriatic të Italisë. Një e kemi 75% pljot në Mostar të Bosnës dhe Hercegovinës, edhe një e kemi 50% pljot në Hong Kong të Kinës. Edhe ashtë ljarë kemi shku, deri në Hong Kong. Deri në Singapur kemi shku. Edhe në Singapur. Kemi suam këse kurse verore, që mbahe në Izrael dhe Turqi, edhe aty për shdove të dërgojmë studenta. Po, për hertë parë... Ashtë numri limituar për to kurset verore? Po, është i limituar, më zakonisht 5 dhe 6. A është afati njëjtë, apo është një afati më vërshëm për kurset verore? Është vetëm gjatë verës, një muaj. Po, dhe për hertë parë, në është dhonë mundësia me i dërgu disa student për Erasmus Plus, në bashkëpunim me ata në UWC të Austrisë, Turqisë edhe të Gjermanisë, ta shohin tash që është mëna jetë. E, qa du të ne pas, për shembul, parasysh këta nxënës të shkollave të mesme në momenti kur aplikojnë? Qfar duhet të dinë ata? Po, vetëm të regoj që kanë drejt aplikimi gjithë qytetarët e Kosovës prej moshës 16-18 vjetë, edhe duhet me pas përfundum së pako një vit të shkollës mesme, përshkak që 2 vitet e fundi duhet me i kry në një ndërkolegjet i UWC-s. Pra, kjo bursa është për 2 vitet? Po, për 2 vitet e fundit shkollës mesme. Kemi intervistat të ndryshme, janë 3 fazat procesit aplikimit. E para është, do me thonë, kër aplikan dosjen që e dërgan, mandej e dyta është intervistat individuale që mbahen në Prishtin, edhe treta përshkak që numri aplikanve është shumë i madhë në krahasim me bursat që na ofrohen, e kemi bo prej 2009-tës, e kemi që 30 vetë fundit që hynë në rethin e ngosht, i dërgojmë në kampë në ngovë për 2-3 dit, atje ka aktivitetet gjdo dit, ka teste, ka gjithë shka bojmë atje, përshkak që... Me i përgadit, me i përgadit, edhe na prej anës tonë, so ma shumë me dhonë qka është UWC-a, dhe me thonë me i njëftu për ato 2-3 dit so ma shumë, po një kësisht edhe me mri me u njëftu so ma shumë me aplikantët, ma ndaj atje është edhe intervista finale. Edhe pikt prej së cilit fazë, dhe me thonë, të aplikimit, ma ndim ledhen edhe ata 4 më të mirë që kanë fatin. Po thu që konkurenca është e për e madha, po jo, për me fitu një në projekturi mundësime. Konkurenca është një Deri me 10 shkurt është i hapur. Po sa është raporti atyre që konkurojnë, për shumë me ata që mund të vitojnë? 4 me sa? Sa aplikojnë për një vend? Zakonisht, si ka qenë dhe i tash? Zakonisht i kemi pas përmi 300 aplikant. Përmi 300? Do më ngoti 100 për një pozitë për orit numre. E ju, po e rritni numrin e bursave çdo vet? Numri bursave, po normal, se që lëbojnë çdo vet, me boju që në njërë kemi konferenca regionale që mbajnë në një vend botë, si vjetë janë mbajt në Itali, edhe presidentja jonë, Liza Gashe,
prej komitetit ose ndë njëri prej neve, ma herët ku kemi pas raste me shku edhe në Bruxelles edhe në vendin ndryshme, atje lobojmë me shtetaset tjerë që janë pjestuat UWC, sepse gjdo vend i botës I cili dërgon studenta nga I vend e ka komitetin nacional. Edhe ne si Kosovë kemi komitetin tonë. Ma ne duhemi me shku gjdo veç me lobu për bursa. Mirë po për kemi shumë të shtirë, sepse Qka edhe mas universitet, edhe mas UWC's, të gjithë studentën kanë drejt për me marë bursa për universitet. Kosovarët mas shumë ti mui me marë bursa në Amerikë, sepse I kemi full ato, do me thonë 100% të mbulume nga Davis Scholarship. Për Evropë kemi shumë të shtirë, onë personalisht kam fitu në Gjermani, po s'kam ujtë me marë bursë. Do me thonë, e ke pas vëqë vende, por për bursë e ke pas shumë shtirë, për shkak që je prej Kosovës, nuk të njohen, mandej nuk kemi në bashkimin evropian. Prap disa vende na shikojnë ma atësyrin që hajtë se keni koju edhe pa. Po, mirë, po, po mundohemi që çdo vetë, jo kurse verore, jo tash me Erasmusin, jo çdo vetë me pas diçka të re. Do të thonë prej viti 2009 të dërgonin nxënës në për këto po, kolegja, po, është disa vjet tash më është kriju një praktikë aty, një prej, prej fituesve. Këto kolegja dhe si më thonë, si është përshkrimi për punën që e bëjnë studentët nxënësit tona për këto kolegje. Si, po, si është mendimi, opinioni nga këto kolegje që vjen? Është shumë I mirë, sepse me të vërtetë si gjendën ata në përgjithësi. Kemi studentë shumë fort. Është shumë ndryshe, po ja falem më herët. Po, jeta në këto kolegje është shumë ndryshe. Është shumë interesante në krahasim me jetën e një 16 vjeçare që e bën në shkolla publike, po edhe në shkolla private tjera. Çfarë bën të veçantë? Çfarë bën interesante? E bën të veçantë diploma IB-s, një si diploma më avancuar në botë për shkollat mesme. Edhe ti je pjesë e UWC-s, është privilegj shumë I madh, po njëkohësisht është edhe përgjegjësi shumë e madhe. Se është privilegj sepse ti pet mundësia me jetu në rrethën e 200 studentave më të mirë në botë që janë për shkollat mesme, që vinë nga 90 shtete të botës, jetojnë në kampuse. Unë gjithmonë e them sikur ai seriali Rebel the Way, kanë ditën për çka kanë fjalën. Po, sigurisht. Duket ashtu. Edhe po pavarësisht se janë as të rebeluara. Jo, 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 për të mirë kanë fjalën. Përgjegjësi e madhe është sepse qysh në moshën 16 vjeçare pavarësohesh nga prindërit. Do me thonë prej atij momenti, vërsa dhe kjo është hapi më I rëndësishëm. Hapi I rëndësishëm. A janë gatshëm 16 vjeçarët me bëjë një kapërcim të tillë 16 vjeçarë ato, po, është pe një sistemi. Janë gatshëm sepse I sistemi është I tillë. I ki vetëm 7 lan, jo si këto 14-15 që kanë shkollat mesme, 4 standarde, 3 janë më të avancuara. Ki plot e për plot aktivitete, shëtitje, tonën e merë pranë programin, i ki qka kime bo gjithjavën, është shumë interesant. Po, është fështirë, është fështirë, normal, po për ja dalin shumë mirë. Ndo shta dhe pse procesin këtu e kemi pak ma të fështirë, që kërë e dërkojmë në fundi kërë e dim që... Gjua ato nuk diskutohet, nuk duhet të jetë perfekte, apo ja gjua... Nuk duhet të jetë perfekte, unë kërë kam qenë sështë që e kam ditë perfekt, mirë po për tre muaj ki me folë gjithë kohë në atë. E keni parasysh? E keni parasysh? E keni parasysh? Që I realizoni këto testet? Po, po, krej. Nuk ka nevojë që të jetë ekstra për shambull. E tim që shkemi shku në vetë, për atë edhe ne kemi marë në dorë, ma ndemi I trajnë. Mjafton e pa vullnetin të këta në zënës. Në në Edhe suksesi është I domethëshëm, apo jo suksesi për çeni mirë në Po, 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 tash do të thon krej pas që mi pasë. Ti vetë ke përfitu bursë dhe ke studiu në? Unë kam qenë në Itali, në vitin 2007-2009. Edhe çfarë drejtimi ka qenë, si ke kalu në atë rekord pak këtë përvojën, tënde të flasim pastaj edhe për në një përvojë tjetër suksesi gjatë këtyre viteve. Po, qysh thash edhe më herët, jeta në këtë kolegjë është shumë interesante edhe është shumë ndryshe se qysh ne e paramendojmë shkolla private ose publike. Jetojnë në kampuse, janë vajza, djem, apo diku edhe mikse, edhe në dhomë e ke gjithmonë një shoqe ose dy prej vendet tjera të botës. Zakonisht ata kur e bojnë listën mundohen vendet që janë në konflikt me qitë me jetu bashkë. Me I pajtu në dhomë. Po, sepse edhe më të ja kolegjit është sa ma shumë me pas paqe dhe prosperitet në botë. Është themelu kolegji vetë prej natyrës mbas luftës dytë botërore. Edhe ka për qëllim që fmit që I tërgojnë atë, kur të kthehen në vendin e vet veç me bëu diçka të madhe. A është kriter gjithsesi me u kthy në vend edhe pse ti po thu që ata që fitojnë bursën në këtë kolegj kanë dyert e hapur amandej për universitete ku do në botë apo jo? Do të thonë, masi që e kryen UWC-n, ke drejt me apliku ku dush në botë për universitet. Zakonisht nuk merret më shumë. Atë drejtë sa mëna skuqë. Urdhna? Të marrim më shumë kanë. Po, po, po. Për derisat e ke kryu dhe ke fitu një bursë. Je më I dallum dhe për ata je shumë I avancum kur hyn mandej në universitete. Fëmijët e Kosovës kanë mri shumë edhe
Muj me thonë që shumica për i tyre kanë qenë edhe në universitetet ma prestigjose në botë. Ndështë edhe janë në fond të me thonë, janë trajtu apo janë në zgjedhë dhe si studentët më të mirë internacional. Mundë me e cikë edhe rase në andra femijot, është Kosovarja a parë që studion në universitetin e Harvardit, e që ka qenë pjesë UWC-së... Si përmendë në Kosovarja a parë? Fakultetin, do më thonë universitetin. Se kemi është tjerë që kanë kryer në Harvard? Po kemi, po prej UWC-së është Kosovarja a parë, po që është në Harvard, mirë po po e kryen, e ka shku prej UWC-së të Mostarit, në Bosnia dhe Herzegovinë. Tjerë që i kemi pas në Harvard, zakonisht kanë qenë për master, mi për fakultet të pak të nuk e një. Ja, da e po gjindit shumë mirë. Pra, ka shumë story e suksesi, ka shumë shambi që mund t'i përmendëm dhe që kanë përfitu thjesht nga kjo burs, apo nga kjo kolet, që është një burs gogja, që me thonë, e lartë, edhe qmimi është gogja i lartë. Po, edhe qmimi është shumë i lartë. Varda e fito 100% ose sa ishte 75-50. Po, kemi 100% me mbullu me fondet në ndryshme, janë gjithë po dhe prindërit po. Varet prej prindëve, ma ndi zakonisht kolegjet edhe përshojnë pese, përshojnë no prej Kosovës, kushtet e... Në fond po vim, për fondim me mbullu 100%, mirë po duhet... Kja nuk garantohet me fillim? Jo, nuk garantohet. Po më varet edhe prej vendit tonë, sa po mujnë me ofru. Si po e marrë vesh fmit në zonë, që është i hapën për shumë një konkurs që tjilë, si e bënë i këtë kampanjën? E kemi faqën e Facebookët, ku janë përmi 1000 personat registrum, ma ndi bojmë edhe marketing ndryshëm kështë për mes juve. Edhe kjo është mjëra maj mirë. Atëherë, me qenë si jemi në sekundat e fundi, këtemi, ti bëjmë edhe një thirje të gjitha tyre të cilët janë të interesuar për të aplikuar për këto bursa? Po, ftoj gjithë të rritë e Kosovës, prej moshë është 16-18 vjeqare, me apliku në kolegjet e UWC-së dhe mundën me u drejtu edhe të ne Komiteti Nacional për qëfar dhe të pytje që ka. Êshtë një eksperiencë që përjeton vesh një herë njetë, kështë që ftoj gjithë sa ma shumë apliku, edhe deri me 10 shkurt kam ishe një hapë për konkurse. Ma ndej filloj me fazat e aplikacionit. Mirë, Kanarina, faleminderit shumë për gjitha këto informacione që ju fluat për shikues të programit Mëngjesit. Faleminderit. Një shans një herë njetë. Po se vesh një njetë bërë, po nëse keni bursa për moshë 3, që jemi nga moshë 16 deri në 18, për të aplikuar për këto bursa, që ju ofrojnë vimin e shkollës së mesme në njërin nga 20 shtetet të cilat janë pjesë e këti komitetit themin. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit. Shumë faleminderit, ne do të shkëputemi tani nga studio programit të Mëngjesit për ndjekur edicionin e dytë të lajmeve për ditën e sotme.